Tani duket sikur dilni rallë më rallë në media. Ka një arsye për këtë? Po, një arsye besoj deri diku e kam thënë, ka qenë thjesht edhe mbetet. Ende një arsye karakterit të shëndetësore, cila me kalimin e kohës do të dekalohet. Pra, jam këshilluar nga mjekët për të qëndruar sa më lart jetë e mundur ambienteve të më pashme, apo ambienteve toksike, përfshirë këtu edhe politikën, dhe në një moment të një rikuperimi të plot i cili pëndodh. Pa zarar urojmë? Pa në një zarar, pa në një zarar. Në kuptoj. Keni ruajtur gjithmonë një profil të ulët